Ndërsa reformat e kësaj qeverie do të japin rezultate në 2017-ën për kryeministrin Edi Rama, debati në parlament qëndron mes atyre që tregojnë për ralla dhe atyre që flasin për ndryshimin e madh. Duke u drejtuar opozitës në parlament, shefi i qeverisë tha se qeveria e djathtë i kalbi për së gjalli ishte përndjekurit, ndërsa tha se nuk janë gjë tjetër, veç se ballista si karikatura të Shefqet Musarajt. Po me të përndjerit kurit politik që apatët, si ka mundësi që 8 vjetë në qeverisje lat njerës të dal nga burgu, të vdisnin, 8 vjetë e ca vjetë pa e marë 100 darkë nga kësti i dëmshpërblimit, ndërkohë që në emër të pasardhësve të përndjekurve i dhatë këste vetës tuaj që lumi që s'ju mori. Me ata që apatët, kur fletë për veteranët e luftës, si sigurim sa tregon vetëm atë që unë kam thënë. Ju jeni ballist degradé. Jo ata originalet. Ju jeni karikaturat e Shefqet Musarajt. Pas fjalës së kryeministrit, ish kryeministri Berisha tha se Rama është besniki i xhelatit, duke i referuar këtu pikturës së tij për 28 dhe 29 nëntorin, në të cilin vendosi një yll. Do t'i them Edi Ramës. Me një zhgaravin që ke shpërnda, duke vendosur yllin në ballë martirëve të kombit, i ke pushkatuar për zhdytja ata, turp i madh, tregove që je besnik i xhelatëve të tyre, sepse në fakt ata vërtet ranë në luftë nga nazistët, por për zhdytja ata, idealin e tyre e ekzekutojnë Vërhoxha.